A shkojmë në korç, Gjensil Shkëmbi. Gjensil, cilat janë të rejat e fundit, ka njësër lëvizje drejtë tiranës? Të reja nuk kemi, ka njësur, letemi, njësja e disa prej antarëve të partiz demokratike drejt krye qytetit, shifër e ullet pakten me të qka është raportuar mëgjezin e sotëm më nga kryetari partiz demokratike të korqës, pakten dekën e korqës aty ku unë stacionohi momentalisht Devis Osmani, dhe rëmë të momente janë njësur pakten në afrot 50 persona, në kontaktat që kanë patur së fundmi me disa prej kryetarve të grupë seksioneve të partiz demokratike. Ajo që ka vlenë të përmëndet ë nuk ka grumbullime, nuk ka letë themi grumbullime të përbashta apo masive në Selinë i Partisë Demokratike në Korç të Devolit, Kolonjës të Malishit, Pogra, Decit, por letë themi janë kryetarë e grupë seksioneve cilët kanë organizuar dy ditë më parë, letë themi edhe numrin edhe emrat se cilët persona do të thëjnë me cilën makinë private, në të loj forme që edhe policiat të moskete i identifikim se cilët janë antarë të Partisë Demokratike për shkak të presionit letë themi që mund të kryohet ashtu si janë shprehur dit me radhe, ishte kreu i, Partisë Demokratike, pra momentali i Partisë Demokratike uh, Sali Berisha apo qoftë edhe uh, deputet të tjerë të qarkut të Korçës. Uh, ka pasur po deputet nisur, sot në misja drejt Tiranës. Po, mbaroi se... po, agjencitë. Deputetet janë në parlament, sot uh, ne, kemi, ne, kemi, ne kemi komunikuar me disa prejtyre, angazhu, janë angazhuar dy ditët e fundit, Ervin Saliani, Sorina Koti, uh, let, deputetet tjerë të cilët, letëtimi, kanë qënë në vërtet të angazhuar, kanë qënë po ashtu të angazhuar edhe kryetarët e degve, kryetarët e forumeve të rinjive, kryetarët e forumeve të grave. Letëtimi është marë, është marë vërtet seriosisht si kjo dhe protestë, uh, sa po është njësur në fakt edhe disë dhjetë, 18 persona nga Devoli sa po janë njësur në këto momente drejt tiranës, është një shifër e ullët, është një shifër e ullët në gjithë qarkun, priten më tepër, pritën shqin pak të në raportuan që uh, kishin shprejur gati shmërin më tepër se 2.000 persona për të uthuar drejt tiranës, nërkoj që uh, nga numërimi që unë bëjë moment, momentalisht me gabime fare të vogla, mund të jenë vetëm afro 200 dheri në 300 antartë cilët janë njësur dheri më tani, ha. duke marë parasysh se rruga drejt tiranës uh, letemi që ndronë afro 3 orë, ka ende ko për letemi për antartë e partiz Demokratike për të njësur drejt Iranës për qëmë Gjëncil, të qëmë pjesë e protestës sësotme. Mirë, Gjencil, falenderoj.